I orë. Një mirësardhje veçantë për kryetarët e sapo zgjedhur të komunave në veri të vendit, të cilët po na bashkangjiten për herë të parë. Buxheti i përgjithshëm komunal për vitin e ardhshëm arrin vlerën prej 742 milion euro, që i bie gati 200 milion euro më shumë buxhet për komuna gjatë kësaj qeverisje se sa asaj të mëparshme. Lojrat mesdhetore nuk janë vetëm një projekt i sektorit të sportit. Ato duhet të shikohen si projekt zhvillimor, shtetëror dhe mobilitet për rinin tonë. Koncepti organizimit të këtyre lojrave në Kosovë parashesh shtrirjen e organizimit në tërë territorin e Kosovës, duke përfshirë investimin dhe mobilizimin në shumë komuna e me thekst veçantë në 7 komunat më të mëdha në vend. Vetëse komunat patën